Përshëndetje, unë jam Lisa Ramizi dhe në kuadër të Bootcampit kam vendosur që me React të krijoj një faqe recitash, e cila funksionon pak a shumë si një blog. Shohim se në homepage-in e faqes kemi një në bordë të thjesht me disa linqe dhe një buton, pastaj një foto hetiri, kemi search bar-in, kategoritë ushqimore, komponentën Recipes of the Day, si dhe një buton I cili na mundëson që të shtojmë recejta. Përsa I përket komponentës Recipes of the Day, recejtat janë të marra nga API Spoonacular dhe përse cilën prej tyre mund të lexojmë më shumë nëse e klikojmë butonin Check it out, këtu na e marrim një përshkrim dhe instruksione rreth përgatitjes. Shohim gjithashtu se kemi edhe një buton I cili përmes local storage, na mundëson që ta bëjmë favorite recetën. Mund ta kontrollojmë këtu në local storage dhe shohim se ajo është ruajtur përmes ID-s. Ndërkaq, kategoritë ushqimore janë të ndara në bazë të vakteve të cilat I konsumojmë gjatë ditës, kemi mëngjesin, drekën, darkën, dhe ëmbëlsirën, përse cilën prej tyre na gjenerohen nga 4 rezultate, kështu, edhe për to mund të lexojmë më shumë nëse e klikojmë butonin, si dhe ta shtojmë në favorite. Ushqime që gjenerohen tek drejka dhe darka janë të njëjta, si pas API-et, dhe ja edhe ëmbëlsirat. Search bar-i është funksional, këtë mund të kërkojmë çfarë do lloj ushqimesh. Pra, për shembull, nëse kërkojmë për pizza, atëherë na shfaqen këto rezultate. Ku marrim sërish instruksione dhe përshkrime. Dhe për fond, përsa I përket butonit Add Your Recipe, në momentin që ai klikohet, atëherë na shfaqet kjo forma e cila kërkon një titull, një përshkrim si dhe një foto për recetën. Tani po e bëjmë një të çfarë dashme. Një përshkrim të shkurtër si dhe shtojmë një foto. Por ta shohim që në momentin kur klikojmë në Create Recipe, atëherë na shfaqet alerti I cili thot Please log in to add a new recipe. Si dhe kur klikojmë My Recipes, prapat nuk mund të kemi akses përderisa nuk jemi logged in. Kështu që shkojmë dhe bëjmë autentifikimin. Këtu kërkuhet një username dhe një password, të cilat mund të jenë të çfarë dëshme, pasi që edhe këto bëhen përmes local storage. Në momentin që jemi signed in, atëherë kur klikojmë në Create Recipe, na shfaqet alerti I cili thot se recita është shtuar me sukses. Tani nëse klikojmë në My Recipes, shohim se është shtuar recita jonë. Për fond, mund të bëhemi edhe logout. Kjo është gjitha për sa I përket projektit, faleminderit shumë.